Me emrin Allahun të gjithë mëshirshëm të mëshiruesit, falenderojmë Allahun Zotin krijuesin e botrave, bekimet e tij qofshin mbi profetin e fundit Muhammedin alayhi salam dhe mbi gjithë ata që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Çdo besimtar dhe besimtare, çdo musliman dhe muslimane që e shpleton Kur'anin famëlart, në momentin e parë që do të hapi Kur'anin, do të gjej se ky libër, pra Kur'ani, pra do të gjej të shkruar ky libër Kur'ani është udhëzim për njerëzit e devotshëm, ata të cilët besojnë në botën tjetër, ata të cilët besojnë të fshehtën. Dhe besimin në të fshehtën përfshin besimin në Zotin, besimin në melajket, besimin në profetët, besimin në librat e Zotit, besimin në ditën e ringjalljes. Kështu që bota e fshehtë është gjithë kjo pjesë që ne e përmendëm dhe bota tjetër është pjesë e besimit në të fshehtën. Pozicionin që ka besimi në botën tjetër në Islam është se është një prej shtyllave të besimit, që do të thotë besimi i besimtarit nuk realizohet dhe nuk plotësohet nëse ai nuk beson në botën tjetër. Atëherë le të vim tek pyetja që ju bëhet në fillim, a ekziston bota tjetër? Normalisht besimtari beson se ajo ekziston, sepse Zoti na ka lajmëruar në Kur'an se ajo ekziston. Profeti Muhammed alayhi salam na ka lajmëruar se ajo ekziston. Madje shumë ngjarje në jetën e profetit alayhis salam tregojnë se ai e ka përjetuar dhe Zoti xhelaluhu i ka dhënë mrekulli për ekzistencën e botës tjetër. Siç është momenti kur profeti i Zotit ngjitet në qiell dhe sheh parajsën, sheh dhe ferrin. Siç transmetohet, një ditë profeti alayhis salam ishte duke falur namazin dhe eci përpara. Pastaj u kthye mbrapsht në namaz, në falje. E pyetën shokët, i thanë, o profeti i Zotit, ti asnjëherë nuk e vepruar në këtë formë. Tha profeti alayhis salam, kur eca përpara, mu shfaq parajsa, mu shfaq xheneti dhe unë ndesha të marr diçka nga frytet e parajsës. Nëse do të kisha marr nga parajsa diçka dhe do ta kisha lënë në tokë, ajo kurrë nuk do të shtronte deri në ditën e gjykimit. Than, po kur u tërhoqe pas, tha mu shfaq ferri, mu shfaq zjarri dhe unë u tërhoqe se u tremba. Që do të thotë ato të dyja ekzistojnë, pavarësisht se njerëzit do të shpërblehen me xhenet mbas ringjalljes dhe mbas llogarisë, dhe pavarësisht se njerëzit do të shpërblehen ose do të dënohen me ferr mbas ringjalljes dhe llogarisë, ato të dyja ekzistojnë. Ekzistojnë se Zoti i Madh ka lajmëruar se ato të dyja ekzistojnë. Për të shkuar për te i besimit, a ka fakte për ekzistencën e botës tjetër? Sikur përmendët edhe. Normalisht fakte nga Kur'ani, pra nga fjala e Zotit janë shumë. Fakte nga fjalët e profetit alayhis salam janë shumë dhe argumentet që Zoti xhelaluhu jep për ekzistencën e botës tjetër janë shumë. Për shembull, Zoti i Madh në Kur'an jep shembuj ose jep argumenta të cilat konsistojnë në argumentet logjik që e bën njeriu të besojë se ka botë tjetër. Për shembull, Zoti i Madh i thot njeriu: "A nuk është i përfuqishëm Zoti, i cili krijoi qiellin dhe tokën, ta riktheje edhe një herë krijimin e njeriu?" Pa në momentin që njëri ju mediton në krimin e qieve, universit, galaktikave, dhe kësaj mrekullie dhe madhështie krijesash, të ringjalli njëri ju për Zotin është shumë më lehtë se sa ky krim madhështor. Në momentin që njëri ju shes se si Zotin ka krijuar këtë tokë, malet, dhe çfarë gjendet në të, mrekullit e Zotin xhelaluhu, Zotin është e përfuqishëm që të krijoj për sëri njëri ju. Zotin e këthe njëri ju të korigjina e krimit njëri ju, thot Zotin i Madh. A nuk është i plotfuqishëm ai Zoti i cili e krijoi njeriun për herë të parë ta ringjallë atë përsëri? Pra ai që e krijoi njeriun për herë të parë mund ta krijojë atë përsëri. Përkundrazi, krijimi i dytë është më i lehtë se sa i pari. Ose diku tjetër Zoti i Madh jep shembull me tokën. Thotë e sheh tokën të tharë, djerr. Dhe në momentin që ti mbi të bie shiu, gjallërohet, kthehet në jetë. Çfarë ka ndodhur? Është ruajtur. Janë ruajtur farët, bimët, janë ruajtur dhe merren në shiut, ringjallën dhe fillon gjallërohet, kthehet edhe një herë gjelbërimi. Kështu edhe puna e njeriu. Në moment të caktuar Zoti i Madh e urdhëron njeriu që të ringjallet dhe ai do të ringjallet, sepse ai është i ruajtur në tokë. Sado që të kalojnë kohë dhe vite, mbetet diçka prej tij që prej asaj njeriu do të riprodhohet edhe një herë, do të rikrijohet edhe një herë. Pra bota tjetër është rrugë. Dhe Zoti i Madh, më fal, në Kur'an tregon në raste se si Zoti i ka ngjallë të vdekurit. Për shembull, në surën Al-Baqara përmenden dy raste ku Zoti xhelaluhu tregon se i ka ringjallë të vdekurit. Rasti i Musait alayhi salatu vesselam
Suratu El Bekare, kapitulli El Bekare. El Bekare do thot lopa. Çfarë ka ndodhur në kohën e Musait alayhi salatu vesselam? Një djalosh vret xhaxharin e tij për arsye trashëgimie, nga që ky djaloshi, pra nipi, ishte trashëgimtari i vetëm i xhaxharit. Dhe nuk priti derisa të vinte koha kur, domethënë, të vinte vdekja e xhelit xhaxharit dhe e vrau para kohën. Dhe normalisht vrasësi i trashëgimtarit të tij nuk trashëgon sipas fesë. Pra nëse dikush vret trashëgimtarin me qëllim që të përshpejtojë trashëgimin, ky me fe nuk trashëgon. Normalisht djaloshi për të hedhur balt mbi ngjarjen akuzon të njerëzit dhe çdo ditë shkon tek profeti Musa, i thoshte me që ti je profet, me që ti je pejgamber, ma gjej se kush e ka vrarë babain tim. Xhaxhajin tim. Dhe normalisht filluan dhe njerëzit bëheshin krah i djaloshit. Derisa Musa a.s. ju thot, ju duhet thërni një lopë, dhe me një pjesë të kësaj lopë ne do të gëdasim të vdekurin dhe do të flasim se kush e ka vrarë. Normalisht kalojnë disa momente, ato vinin pyetnin përsëri, ja vështirësonin fenë vetes tyre, derisa arritën në një fazë që nuk e gjetën vetëm se një lopë që e kishte një jetim, dhe ai jetimi i vuri një çmim, tha duhet të mlidhni gjithë arin që keni që të ma jepni dhe unë u ashes lopën. Këto s'kishin ku të shkonin sepse me të vërtetë çështja kishte arritur deri në atë fazë, ato e kishin vështirësuar fenë vetes tyre. E rëndësishme, thehet lopa, goditet i vdekurit dhe thot, mua më ka vrarë djaloshi. Një rast tjetër po në surën Al-Baqara, Zoti tregon se si mira njerëz prej Beni Israilve vdiqën dhe Zoti i ringjalli përsëri. Ose Zoti Xhelaluhu gjithashtu në surën Al-Baqara përmend një rast tjetër, rastin e një njeriu i cili tha, si do ta ringjall Zoti njeriu mbas vdekjes tij? Thot dhe Zoti Xhelaluhu i dha një shembull për ringjalljen, ja mori shpirtin atij 100 vjet dhe me ajme vete kishte një gomar, dhe gomari normalisht ngordi këto 100 vjet, ishte tretur. Dhe ky zgjohet mas 100 vjetësh dhe thot, kam fjetur një ditë ose gjysmë dite. I erdhi inspirimi prej Zotit dhe Zoti i tha, jo, tha, ti ke qëndruar 100 vjet, shihi kockat e gomarit. Tani përqëndrohu se si ne ato do t'i veshim me mish. Dhe e riktheu edhe një herë gomarin ashtu siç ishte. Normalisht ngjarja vazhdon ka edhe me tutje. Ose përmend Zoti i madh rastin e Ibrahimit, gjithashtu në surën Al-Baqara, thot kur Ibrahimi tha, o Zoti im, më trego ti mua si e ringjall të vdekurin. Zoti i tha Ibrahimit, pse o Ibrahim ti nuk beson? Tha, jo Zot, unë besoj, po dua që të qetësohem dhe të bindem edhe më shumë. Atëherë Zoti i tha, thejë katër shpend të ndryshëm dhe përzi bashkë, bëj copa-copa, dhe vendosi në katër male të ndryshme dhe pastaj thirri, e jani, edhe ato do të vinë duke fluturuar tek ti. Dhe bindu se Zoti është i plotfuqishëm me gjithçka. Pra Zoti thot njeriu në Kur'an, a nuk është i plotfuqishëm Zoti i cili krijoi për herë të parë të ringjallë përsëri? Pastaj një argument tjetër shumë i rëndësishëm që tregon se ka botë tjetër është dëshira e njeriu për të jetuar përjetësisht. Ka njerëz që nuk e don përjetësinë. Të gjithë njerëzit janë prirur për të jetuar, nuk duan të vdesin, duan të jetojnë përgjithmonë. Ç'i do të thotë? Se është gatuar tek njeriu dhe në natyrën e tij se ka përjetësi. Po njeriu don ta përshpejtojë këtë përjetësi, po ajo nuk do të përshpejtohet. Ajo do të ndodhë mbas njeriu të vdesë dhe pastaj të ringjallet për të dhënë llogari përpara Zotit të tij, atëherë do të ketë përjetësi ose në xhenet në parajs një herë përgjithmonë ose në ferr një herë përgjithmonë. Po, besoj se për bon interes na bën një sqarim për botën tjetër. Është një botë vetëm shpirtërore ku do ringjallen shpirtra apo është një botë fizike, trupore? Besimi islam, i cili mbështetet në librin e Zotit dhe në traditën e profetit Muhammed alayhi salatu wasalam, tregon dhe na mëson se ringjallja do të jetë me trup dhe me shpirt. Pra, ringjallja shpirtërore, po bashkë me ringjallja shpirtërore do të jetë ringjallja trupore, që do thotë njeriu do të përjetojë mirësitë e xhenetit ose do të përjetojë vuajtjet e ferrit, sepse po të ishte vetëm diçka shpirtërore nuk kishte kuptim. Po të ishte diçka shpirtërore do të thotë se njeriu nuk është thjesht dënohet shpirtërisht. Mirë, po ai materialisht nuk ndjen gjë. Si dënimi që i ndodh njeriu, si ëndrat e këqija që mund të shohë njeriu ose ëndrat e mira, ajo është botë shpirtërore. Ndërsa në botën tjetër gjërat do të ndodhin realisht. Pra do të ringjallet ky trup dhe shpirti i tij përpara Zotit për dëm llogari dhe pastaj për të shpërblyer. Sepse Zoti thotë në xhenet, pra në parajs ka lumenj. Në
xhennet ka hyri, në xhennet ka pallate, në xhennet ka pemë, në xhennet ka gjithat mirat janë në xhennet. Që do thosë njëri do t'i përjetoj këto të mira. Po t'ishte shpirtërore, s'kishte nevojë të kishte as lumenj, as pemë, as hyri, pra gratë e xhennetit, as mirësitë të tjera që janë për mirësive të xhennetit. Po kështu dhe ferri në zjarr, zjarri është në 7 shkallë, si më thënë, njëriju në to dënohet në këtë formë do të pinë prej këti uji, do të kenë si ushqim këtë loj peme, do të dënohet në këtë formë, do të jetë pozicioni i mohuesit në zjarë në këtë formë, do të ketë këtë mandësi, lëkura e ti do të jetë kjo, trupi do të jetë ti, do të jetë kjo. Pa është dëmtimi qartë, trupor, po thonë, dhe më thonë. Normalisht, do të jetë trupor dhe shpirtëror, të dyja bashkë. Po në qofë se flasim. Sepse nuk është shpirti ai i cili ka bërë padrejtësi vetëm. Padrejtësia është e të dyve bashkë, e trupit dhe e shpirtit. Kështu që nëse shpërblehen, do shpërblehen të dy, dhe nëse do të dënohen, do të dënohen të dy. Dënohen botën tjetër, po për jetën e varrit. A ka jetë varrit në qofë se ka, pse nuk e shohin njerëzit jetën e varrit? Besimtarët musliman besojnë se ka jetë varri, në varr ka jetë. Njeriu mbasi vdes, normalisht shkëputet nga jeta e kësaj bote, po nuk do të thotë se shkëputet nga të jetuarit, njëriju vazhdo në të jetoj edhe në varrin e ti. Po si që thate dhe ju, dhe më thonë, askush nuk ka parë, ose në përgjithsi nuk ndodhë që dikush tapet një varr dhe të shijet aty një lulishte, apo një mirësi, apo tapet një varr tjetër dhe të shijet aty ndë një dënim. Ate që është? Si duhet besojmë për diçka që nuk e shohim? Themi, të besosh se ka jetë në varr është pjesë e besimit të fshehtën. Ne as Zotin nuk e kemi parë, po ama e besojmë. As engjëjt nuk i kemi parë, po ama i besojmë. As profetët nuk i kemi parë, po ama i besojmë. As librat e Zotit nuk i kemi parë, po ama i besojmë. Muhamedit alayhis salam nuk e kemi parë, ama e besojmë. Kur'anin nuk e kemi parë se si është zbritur, po ama e besojmë. Pra, pse njeriu nuk e sheh dot ose Zoti nuk i ka dhënë atij aftësinë për ta parë diçka, nuk do të thotë se nuk ekziston. Janë shumë gjëra në jetë që njeriu nuk i sheh, po mbas janë vërtetuar i beson. Për shembull, siç janë rrezet ultraviolet, ultraviolet, njeriu me siun e lirë nuk i sheh, ama i beson. Ose lëvizjen e ajrit e tjerë, shumë gjëra njeriu nuk i sheh. Korrentin, elektricitetin, si ndryshme krajtësia, lumturia. Njeriu nuk i sheh, ama i përjeton dhe i beson që ato ekzistojnë, sepse i ka të vërtetuara. Po kështu dhe besimtari beson se ka jetë varri sepse është e vërtetuar. Kush e vërtetoi? E vërtetoi fjala e Zotit. Po mirë, pse nuk e shohim dot? Themi, po të shihej se çfarë ndodh në varr. Atër s'kishte kuptim mës prova e besimit. Atër besimi bëjë obligim për çdo njëri. Me mend, t'hape një varë mohuesi, mos besimtari apo ateisti, dhe aty të shihje zjarë. Gjithë njëzit do të bëheshin besimtarë. Po unë është kush beso se ka bot tjetër pa e parë, sepse po të shihje, atër nuk quhet mës provë. Dhe të besosh në të fshehtën, dhe të besosh në botën tjetër, është pikrisht sprova e besimit. Pra besimtari beson në të fshehtën dhe beson në botën tjetër, dhe kjo është prova e besimit. Po tek njeriu, njeri që beson në botën tjetër, ka efekte shpirtërore? Te njeriu që e beson në botën tjetër, ka efekte të mira? Normalisht ka shumë gjurm ose lën shumë gjurm pozitive në jetën e njeriu të besimit në botën tjetër. Në radhë parë i dhuron njeriu të qetësi. Ai njeriu që beson se ka një botë tjetër, i merr gjërat me qetësi. Që do të thotë? A i thotë, edhe po nuk mu dha e drejta ime dhe haku im njetë në kësaj bote, unë kam një ditë ku Zotë... I merë me qëtësi apo me nga dalësi, dhe më thë? I merë me qëtësi, i merë gjërat me tolerancë, nuk është ingutëshëm, sepse beson se është një ditë kur njerëzit do dalën për para Zotët me dhonë dogari. Thotë, më mirë ta marë haku në ti më botën tjetër, se sa të ngutëm e ta marë të njetë në kësaj bote. Pra, jep një ju të qëtësi, i jep një ju durim, pra bën një ju ndurushëm. Thotë, prit, avash, avash, dal nga dal, do të arri në të drejtën time. Edhe nëse nuk arri, është një ditë ku unë do të dalë për para Zotit. Ka efekte pozitive se njëriu në vetën e ti largohet nga të këshijat, largohet nga shumë gjëra që janë ndaluara. Pse? Sepse beson se ka një botë tjetër dhe do të japë llogari. Ka efekte pozitive se njëriu kryen detyrime dhe obligime që i ka vënë Zoti në jetën e kësaj bote, sepse ai e din që është një ditë kur do të dalë për para Zotit dhe do të japë llogari. Ka efekte në jetën e shoqëri, sepse besimtari e din se ti bësh mirë njerëzve, cilësh mirë me njerëzit, është për gjërat që e ngrenë më shumë në botën tjetër. Kështu që e gjen besimtarin shumë të sjellshëm, shumë të komunikueshëm, shumë të mirë, sepse ai beson në botën tjetër. Dhe nuk është sjellja e tij dhe morali i tij apo karakteri i tij i mirë i kufizuar me orarin e punës,
mbaroi puna kthehet njëri tjetër, jo. Ai është i mirë, i sjellshëm, i komunikueshëm me moral në shtëpinë, familjen, me bashortën, me prindërit, me farefisin, me njerëzit, me shoqërinë, me korrektesën në jetë, i jep njëri të korrektesë në jetë, sepse njëri din se po mos ta mbaj premtimin, po ta thyej premtimin, do thosë se do të japë llogari përpara Zotit. Pra normalisht besoj se në jetën e besimtarit ajo ka shumë efekte pozitive. Sepse një besimtar i cili beson se ka një ditë gjykimi, ka një ditë kur njerëzit do dalin përpara Zotit të japin llogari, normalisht ai i mendon shumë mirë fjalët, i mendon shumë mirë veprat, i mendon shumë mirë çdo lloj vendimi që ai ndërmerr në jetë. Pra ka efekte pozitive në sjelljen e tij dhe në sjelljen e tij në raport me tjerët, domethënë. Në raportet e tij me Zotin, në raportet e tij me njerëzit ose me shoqërinë që rrethon. Pra, komenti juaj i fundit ose thirrja juaj e fundit është që bota tjetër ekziston dhe duhet besohet. Normalisht për të arritur një kënaqësi shpirtërore. Për të arritur një kënaqësi shpirtërore, do të thosë për të arritur një lumturi të brendshme. Do të thonë bota tjetër ekziston, bota tjetër është për shtyllave të besimit dhe kush nuk beson se ka botë tjetër, ai nuk mund të quhet musliman. Fatkeqësisht. Nëse një nuk beson se ka një tip ku njerëzit do të ringjallen për të lëndur, pse njerëzit atëherë duhet të falen, pse duhet luten? Pse logjikisht a mund të barazojmë ne ndërmjet një kriminali dhe një ndërmjet njëri të mirë, sepse të dy po ta marrë shumë vdesin, të dyja kategoritë, të mirë dhe të këqij të vdesin. Atëherë bjerë që ti jeni njësoj, sepse përfundimi është i njëjtë. Jo, nuk janë njësoj. Zoti ma thot pse mund t'i barazoni ju kriminalët me njerëzit e mirë? Nuk mund barazohen. Kështu që edhe nëse kriminali nuk e merr dënimin e tij në jetën e kësaj bote, ai do ta japë llogarinë përpara Zotit në gjykimin. Nëse i miri nuk shpërblet në jetën e kësaj bote, ai do ta marrë shpërblimin e tij ditën e gjykimit sepse tek Zoti nuk humbet asgjë. Fa men ya'mal mithqala dharratin khayran yara, wa men ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kush bën qofsa grimca më e vogël e të mirës, do ta gjejë ditën e gjykimit. Dhe kushdo që bën qofsa grimca më e vogël e të keqes, do ta gjejë ditën e gjykimit. Kjo nuk duhet ta çojë besimtarin që thotë, e po mirë, po i loj punën për botën tjetër dhe mos kërkoj të drejtën e tij. Kjo s'është e vërtetë. Kjo është keqkuptim i besimit në botën tjetër. Pse njeriu beson në botën tjetër nuk do të thotë që s'duhet kërkoj të drejtën e tij në jetën e kësaj bote. Përkundrazi, duhet ta kërkoj dhe duhet ta arrij të drejtën e tij, e cila i garantohet atij. Po, themi, do të thonë fundi i fundit, po nuk arriti ose ju bë pa drejtësi, ai beson se ka një Zot i cili do të hakmerret ndaj tij në jetën e kësaj bote, pa që është më e rëndësishme, do të hakmerret ndaj tij ditën e gjykimit.